Operatori Shpërndarës e Energjisë Elektrike kërkon të arkëtoj më shumë para nga faturimi energjisë me vlerë referensë, që kryet në ato raste kur të dhënë atë e matjes janë të pa disponueshme. Për mes një kërkesë dretuar e një titregulator të energjisë, OSHE kërkon në aplikimin e metodologjisë aktuale edhe për vitin 2023 që si pas të donave i ka mundësuar arëkëtimin e 29.5 milion lekve, apo gati 11 milion lek më shumë, se sa do të ishin bledhur në rrasa do të ndishe metoda e më parshme e faturimit. Këto shumë i përkasin vetën periodës shkurt shtator, nërko që numri kontratave të prekura rezulton në 68.412 e ere ndryshimin e përkohshëm të metodologjisë në shkurt të viti, duke përcaktuar se do të aplikohet deri në 31 djetor 2022, por duke marrë në konsiderat përfitimet e shtuara, o shë e kërkon zgjatjen e saj edhe me një vit. Si pas metodologjisë ndjekur aktualisht, faturimi energjisë elektrike bëhet me vlerë referens, bazuar në të njëtin konsum të muajt respektiv të vitit të më parshëm, nërko që reguloria e vjetër përcakton të se faturimi në këto raste bazoj në mesatarën mujore të faturimit me matje të tre muajve respektiv të vitit të më parshëm. Këndryshim pre këto raste kur matë si është i dëmtuar, është i ashtë kushti teknik, apo mungon aksesin në të dënat e matjes. Paralelisht, reguloria aplikuar gjithë këti viti, referenca së një muaj të ledzimit të matjes e energjisë elektrike, do të faturohen me vlerë referuese 0 kWh.